20 euro edhe Erba Pura që kushton gati 3-400 euro. Hello zemrat e mia, sot kom vendos me ju tregu dy parfuma dupe që e di që kejt dhe ju pëlqejnë. Është prej Vanilla Powder edhe Erba Pura. I kum gjetë qëta dy edhe kanë erën identik edhe të dytë e mojnë erën tepër shumë. Pse mi shpenzu 3-400 euro me një parfum kur mundesh me gjetë dupe-in e saj. Këta janë parfuma arab, po do me thonë që e kanë erën komplet një. Kjo është Vanilla Powder edhe kjo është i Erba Purës. Kur e kom qitë edhe niva qitë erë më herët kur e bleva, veç tash s'muj pa jau kallzu. Unë e dashur e Erba Purën edhe sidomos Vanilla Powder ka një prej parfumave që e kom dashuru. E kom dashuru edhe ti për rrallë më një me gjetë. Janë parfuma arab edhe ja vlen 100% mi marrë. Qose do mi ardhë era. Mua. Nëse doni ma shumë propozimat parfumave, atëherë let me know. Ka janë dy dupes që doshta m'jau tregu që më një mi gjetë edhe me çmim shumë ekonomik. 20 euro edhe Erba Pura që kushton gati 3-400 euro. Pse më harxhu qa shumë pare? Edhe shumica e seneve është në Kosovë, nuk më një me gjithë parfumat original, edhe në qose i shesin për original. Ta janë tamam prodhim i arabëve, edhe janë original. Qëta dosha me tregu. Mua, ju dua shumë. Bye!